Këto janë shenjat astrologjike që do të kenë fat këtë javë. Dashi, kjo javë do t'i sjellë shumë të mira kësaj shenje, si nga ana materiale ashtu edhe nga ajo shpirtërore. Pasurimi i tyre do të jetë i papritur dhe thjesht fryt i fatit të tyre të mirë. Bricjapi. Bricjapët gjithashtu do të pasurohen këtë javë dhe kjo është fal punës së tyre të palodhur. Nëse vazhdojnë me këto ritme, pasuria vetëm do të shtohet. Peshqit. Edhe tani, peshqit kanë grumbulluar pasuri, por kjo javë do ta trefishoj këtë pasuri. Personat e shenjës së peshqve do të vijojnë të pasurohen nëse vijojnë të punojnë fort dhe të zhvillojnë talentet dhe aftësitë e tyre.